Rriten sërish çmimet për grupin ushqime dhe pije jo alkolike edhe në muajin ngushtë. Sipas Institutit të Statistikave, ndryshimi vjetor i matur nga indeksi i harmonizuar i çmimeve të konsumit për muajin që lan pas është 4.7%. Rritja më e madhe e çmimeve për 8.2% vërehet te grupi ushqime dhe pije jo alkolike. E kjo rritje është ajo që ndikon drejt për drejt në xhepet e qytetarëve pasi përmban artikujt kryesor të shportës. Rritje çmimesh ka pasur edhe në grupet mobilin, pajisje shtëpie, mirëmbajtje me 6.3%, argëtim dhe kulturë me 6.1%, hotele, kafene, restorante 4.6%, veshje këpuc 4.4%, pije alkolike e duhan 3%, shërbime arsimor 2.6%, shëndeti 1.9% e të tjerë. I vetmi Z i cili ka shënuar ulje në muajin ngushtë është grupi transporti me 5.6%.